Nest. Okej. Që në këmishë e ke mikrofonin. Kë po e telefonon? Po prallton. Surprise. Ngone. Edi Kastratin. Ah, Edi Kastrati, hajde. Alo? Mos më kqyr që ashtu nëse po shkon, unë ta kom rujt një vend për gjithmonë. O jepi, Ernest Zymberi jepi. Vetën e theva për ty, vetën e theva për ty s'disa herë, 1000 arsye i kam mos me nejt. Ha? Në miting pozicia? E unë nuk muna, O jepi. nuk muna pa sytë tu, kallzëm çka me bukur ti s'je për kon me nejt këtu. Sevdaja Edi. Nuk besoj. Qele pak zemrën. Çka bëj pa ty unë, as nuk deshta edhe i Gjakovës bles. Çka bëj pa ty unë, më ke lon vetë si nata. Si kush? Si nata, një nata, super o. Nata s'ka i spot. Çka bëj pa ty unë? Edhe ma... Apo të mungon? Apo të mungon? Ko, ko, që je. Se keni menu unë e këngë me dhiro. O, shoku Sylo. Çka bëj pa ty unë, ktheu këtu jam. O, u ktheva, unë u ktheva, po ty nuk gjeta. Se që ti ishe nisur për... për Edi, Edi. Ku je më Ernest Zymberi? Ku je mërë djalë? Bravo. Sotën që e që me një sharë dorës të prej dru. u bre. E përshëndesim Edi Je i mirë që i Kastratin. pranon çdo dhe më nere din.